Në gjykatën kushtetuese u mbajt këtë hënë seanca publike në procesin për shqyrtimin e vendimit të parlamentit për shkarkimin e presidentit Ilir Meta, kryegrupi parlamentar të PS-s, njëkohësisht përfaqësues i majorancës në gjykatën kushtetuese, Taulan Balla, pas mbytyjes së seancës, tha se duhet të respektohet pavarësia e vendimmarrjes së gjykatës kushtetuese. Vendimet për rrëzime ose pranime i merr vetëm gjykata kushtetuese. Ju dhe ne kemi detyrimin që nga ky moment që është mbyllur procesi gjykimit dhe gjykata është tërhequr për të marrë vendim, të respektojmë atë që është më e rëndësishmja në gjithë të proces, pavarësia e vendimarrjes së gjykatës kushtetuese. Unë mendoj që nga momenti i përfundimit të procesit, ashtu siç parashikohet edhe në ligjin për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese, të gjithë ne kemi detyrimin, përfshirë presidentin e Republikës, përfshirë partitë politike dhe kushdo tjetër, të ruajmë ato që do ta quaja një heshtje institucionale derisa gjykata kushtetuese brenda afatit 30 ditor, por brenda afatit 30 ditor është vendimi shoqëruar me arsyetimin përkatës. Kështu që mendoj që i gjithë ky proces ka qenë një proces shumë i mirë dhe i shëndetshëm kushtetues për cilësinë e demokracisë në Shqipëri. Dhe unë mendoj që çdo deklaratë imja apo e kolegëve të mi apo çdo palje tjetër e përfshirë proces, nuk do t'i bënte mirë çuarës deri në fund një procesi që unë e quaj është një fest për demokracinë. Ndërsa përfaqësuesi i presidencës Bledar Dervishi ka bërë mendje se Ilir Meta do të çojë në prokurori kuvendin pasi sipas tij ka manipuluar prova shkresore. Seanca gjyqësore e iniciuar në mënyrë krejtësisht pa drejtë dhe pa nevojshme nga kuvendi i Shqipërisë. Për fat keq u provua edhe sot se kuvendi në përmbushje të qëllimeve politike edhe së fundmi depozitoi prova shkencore të manipuluara vetëm me qëllimin që të rrëzoheshin pretendimet e kreut të shtetit. E kur kjo ndodh nga kuvendi i Shqipërisë në një proces kaq me rëndësi si shkarkimi i presidentit të Republikës për një çështje që nuk do të ekzistonte edhe pa lënd, imagjino çfarë mund të mendojmë ne si qytetarë të Republikës, se çfarë ndodh në organet tjera fundore, po që trajtojnë drejtat e lirë themelore si ajo e pronës. Presidenti po vlerëson, jo po vlerëson, por ka vendosur të drejtohet organit prokurorisë. Lidhur me këtë çështje, ashtu si kundër, është në drejtën e kuvendit të fillojë një procedurë hetimore parlamentare për këtë shkak që ne evidentuam përpara gjykatës. Ashtu si kundër, është drejtë gjykatës të marrë vendim, por që duhet të jetë i bazuar në kushtetutë dhe në ligj. Tashmë gjyqtarët kanë 30 ditë kohë për të publikuar vendimin e arsyetuar.